Përshëndetje, dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Për ju që nuk më njihni, unë jam Claudia dhe sot do të bëj një video ku do t'ju tregoj një makineri që ka marrë për larje divanëve, të tapetëve, edhe këtë mund ta përdorësh edhe për të larë makinat. Makinën brenda, do me thënë, është shumë e mirë. Unë e ka marrë posaçërisht për divanin, sepse duke qenë se në futëm në një shtëpi të re, duke bërë të gjithë transferimin që kemi bërë të mobiljeve, divani u bërë shumë pisë. Por jo vetëm për shkak të kësaj, por duke qenë se unë kam një fëmijë të vogël në shtëpi, bëhet gjithmonë ndonjë njollë e vogël aty tek tuk. Kështu që unë vendosa më mirë të blej një makinë larse, posaçërisht për divanet e tjerë e tjerë. Unë nuk e kam hap akoma këtë, sikur e kam bler, dhe vendosa që ta bëj dhe çpaketimin këtu bashkë me ju, t'ja u tregoj të gjithin dhe se çfarë përmban brenda. Unë këtë e kam porositur tek Amazon dhe kjo ka kushtuar, ne kemi bler me ulje 160 euro, çmimi real ka qenë 200 euro, por ne, si që thash, ishte një ulje dhe kështu që vendosëm dhe ta mirënim. Mundojmë që ta hap tani, t'ja u tregoj dhe ju. Se kam hap akoma, posa qërish për të bërë dhe video, por duke qënë se nuk kam pasur asë kohë, sepse ishën ka shumë gjera për të bërë, sa që nuk isha ko asë të hapja, kështu që vendosa të hap me ju bashkë, dhe t'ja u tregoj. Vjen në këtë paketim. Dhe është kështu. Dhe këtu ka këtë puçën e vogël, që është si puna e fshesës së korenit, po është pak me vogël, dhe me këtë mund ta lash me ujë. Hed brenda detergjentin dhe kjo e bën pastrimin me ujë. Po e hapë dhe ta shoh që ta nxjerr nga kutia. Këtu të regon dhe se qëfar lahet me të, do me thënë mund të lash shkallët, sepse disa persona vendosin tapet në shkallë, ose mund të lash divanë, që shdo bëjun, rrugicat apo tapet, edhe makinën brënda. E hapa, këtu brënda është manuali përdorimit, që sigurisht unë do të shikoj, sepse nuk e di akoma se si përdoret, do shikoj edhe vetë se çfarë ka brenda, si mund ta përdor. Kështu që vjen me këto gjëra. Okej, kjo nuk na duhet më. Ah, sa mirë. E paska brenda edhe detergjentin, sepse unë nga që nuk porosita detergjent, mendova okej, do ta laj me atë solucionin që kam marrë për të larë tapetat dhe divanët vetë, por shqyrë që pas ka vetë këtë brënda, kështu që më mirë. Okej, super. Dhe me thënë detergjenti ishte brënda, është kjo koka e vogël, e fshesës, i ka këtë pjesën e ashpër, normale, se të duhet jetë pak e ashpër, në mënyrë që ta pastroj shumë mirë, dhe ka këtë gjënë këtu që thith ujnë, kjo thith ujnë, dhe kalon këtu në vëmjet dhe mbanë. Që është e jaman? Pastaj këtu kemi makineri të ujnë. Kjo është makineria. Duket paka shumë si një fshes me korend. Ka këtë... Unë duhet të shikoj dhe vetë se si hishen këto në mënyrë që mos t'i prish. Oke, ngrihet kjo sipër dhe nxjerret kjo pjesa si zorë. Okej, dhe këtu vendoset kjo koka. Shumë mirë. Okej, e vendosa, e puthita mirë. Kështu, këtu ka disa butona, besoj kjo mund tjetë për sprucimin e ujit. Dhe ka dhe një të vogël këtu, por kjo... Kjo besoj se është për heqjen e... Po, është pikërisht për heqjen e kokës larse. Okej, qëfar ka këtu brënda? Ka këtë që do mbërmaj brënda ujin. Okej. Hapet këtu. Dhe kjo besoj se mban... Kjo mban i lachin, dërsa kjo besoj se mban ujin e piset që del. Kështu që... Okej, do e shkoj dhe njërë mirë atë pjesën. Këtu brënda pas ka një filter të vogël. Besoj kjo është për pjesën e nga pastërtive. Është butoni i ndezjes dhe i fikjes. Dhe është kjo kabulli. Këto ishin gjitha gjërat.
është këtë transparent shumë i lezeqëm që mund të shikosh komplet pa pastër të që mles. Dhe këtu pastaj është një, kjo është një furç me vogël, ka kokën më të vogël, beso se kjo është për sipërfaqe që janë pak më të ngushta. Dhe kështu, kjo është po ashtu si tjetra, me këtë furçën me dhëmza pak të ashpër dhe këtë pjesën këtu që besoj del uji apo futet uji brenda. Okej, unë do ta montoj, do ta shikoj se si përdoret dhe pasi ta bëj gati do ju bëj një video që t'ju tregoj divanin se në ç'gjendje është, si do ta laj dhe si do të dalë në fund. Kështu, shpresoj dhe unë që të dalë mirë, sepse siç ju thash, nuk e kam provuar, do ta provoj sot me ju. Dhe do të shihemi pas gjithë manualin, kjo është shumë i ngatruar, por kjo është super super e thjeshtë, sepse vetëm do hapësh këtë, do hedhësh ujin aty, solucionin brenda dhe kështu. Kjo ta tregon vetë sepse kjo është pjesa që do të mbushet, do të hapet kjo këtu, edhe do të mbushet me ujë, edhe duhet hedhur besoj. Nuk e di, ndoshta 2 apo 3 kapak të vegjël nga ky solucioni. Dhe pasi kjo është mbyllur, vendoset përsëri në vend dhe pjesa e papastërtisë është del këtu sepse ku lexon dirty tank, domethënë dirty tank, domethënë e mban këtu të gjithë pjesën e papastërtisë që do të thith me këtë. Dhe kështu, unë do ta bëj gati, do ta mbush me ujë, do ta mbush me solucion dhe do filloj nga puna. Po ju tregoj edhe një herë produktin. Kështu është produkti, kështu duket nga jashtë. Edhe e ka emrin Bicell Sport Clean Pro, edhe kështu. 2 vjet garanci thotë ky. Kështu duket nga jashtë. Siç ju thash, e kam porositur në Amazon, ka kushtuar 160 euro me ulje dhe kështu. Pra si që ju tregova, kështu ndodhe është gjendja aktuale e divanit. Për si që thash për arsye të transferimit, ne u detyruam që ta merrni me tërheqje pak a shumë dhe ky ka mbledh goxha pa pastërti vetëm nga kjo pjesë. Fillimisht kishte 2-3 njolla të vogla që ishin bërë kur Calvin derdhi dhe diçka apo kështu, ndërsa tani nga puna e transferimit është bërë ekstrem shumë pikë. Kështu që unë do të filloj tani që ta pastroj dhe do të shohim gjatë kohës së punimit se si do të funksionoj apo nëse funksionon. Okej, vazhdojmë tani me larjen. Tentim, Ivi, e bëri këtë gati, e mbushi me ujë dhe unë e hapa ilaçin dhe tani do të hedh pak nga ky. Ky ka aromë shumë të mirë, pak a shumë si ilaçi i rrobave dhe unë do të hedh këtu brenda diku tek, po nuk e di, do ta shikoj me sy. 1, 2, 3. Okej, hodha mjaftueshëm besoj. Dhe do shta hedhe dhe pak. Dhe tani është në regull. Dhe ne do ta mbyllim dhe do të vazhdojmë që ta, do të fillojmë që ta provojmë. Fillimisht uji do sprëcohet dhe më pas do bëhet dhe shplarja. Po ju updatoj me pjesën e parë. Sprucimi i ujit bëhet shumë thjesht, mjafton vetëm ta shtypësh këtu dhe kjo e bën vetë. Dhe pastaj nëse ti e tërheq lart poshtë, kjo e bën vetë tërheqjen e ujit dhe e bën shumë super të thjeshtë. Ky ka mbledhur pak fare ujë këtu sepse unë e sprucova ujin dhe e tërhoqja sipër. Kështu që, okay, deri tani duket shumë mirë. Shpresoj deri në fund kështu. Pastërtitë e pashtë gjithë ujin e pisët që nxori dhe mami mos e shtu.
dhe tani do të kap një pjesë që ta shikoni dhe ju kur është bër pak tepër pis dhe ta shikoni ndryshimin e menjëhershëm që do të bëj pasi pastrohet. Nuk më paguaj njëri për këtë. Thjesht po më pëlqen shumë. Vogla. Kështu që po vazhdoj. Shifeni sa super që e pastroj. Kam larë vetëm këtë zonën këtu që ta bëja direkt ndryshimin. Kjo pjesa këtu nuk është larë edhe mund ta shikoni direkt ndryshimin. Kjo pjesa, këtë cepi këtu ishte shumë i errët sepse si që thash, i vi këtë tërhoqi dhe kjo u bë goxha pisët. Kështu që nuk e di ndryshimi, do me thënë është mbreslënës. Unë e bëra vetëm një herë, por do ta bëj përsëri që ta bëj akoma dhe më të pastër dhe do t'ju tregoj dhe vazhdimin. Por nuk e di, është vërtet shumë e mirë dhe shumë e shpejtë. Ajo që unë jam duke bërë është që të filloj fillimisht me zonat që kanë njolla dhe unë e di që janë njollat aty dhe pastaj të vazhdoj me komplet pjesën e me sipërfaqen e divanit. Kështu që siç u thash, po vazhdoj një herë me njollat. S'më lë kalvin rahat. O drita diell. O zemra ime u jet. Me këtë kolopucin e vogël që nuk më lë gjithkohës të punoj, okay? E do gjithë vëmendin time dhe ka shumë të drejtë. Sepse po është kthyer nga kopshti dhe unë sapo jam kthyer nga puna dhe kështu që na ka marr malli për njëri tjetrin. Por gjithsesi sa jemi kthyer nga ushtria që të dy dhe kështu që siç u thash po vazhdoi pasi të mbaroi të gjitha pjesët me njolla dhe me shenja do vazhdoj me pjesën tjetër me gjithë sipërfaqen, por ju do ta shihni videon. Kështu. Deri tani jam shumë e mahnitur nga rezultati. Nuk e ndoshta ishin ato pak njolla që nuk ishin shumë të dukshme, për faktin se thjesht ishin bërë gjatë kohës dhe nuk është se ishin njolla ushqimesh apo kështu, por gjithsesi jam vërtet shumë e kënaqur dhe mund ta shoh atë pjesën e pisët aty dhe nuk jam shumë krenare për atë, por gjithsesi. Dhe okay, siç ju thash, po vazhdoj sepse është vërtet një mrekulli. Kjo pika këtu e zezë është një lloj lapsi që ngjyros kalvin gjithmonë dhe kjo ka një të keqe që sa më shumë ta lash, aq më shumë e përhap ngjyrën. Por është duke ecur goxha mirë, besoj edhe një dy kalime të vogla që mund t'i bëj, kjo mund t'i iki. Gjithsesi është dhe një njollë e vogël këtu dhe këto të dyja doja u tregoj se si i heq tani.
do me thënë, kjo njolla iku. Shifeni këtu, nuk e di se sa duket në kamerë, mund të duket dhe pak më e errët, por nuk është fare. Do me thënë është larguar plotësisht, është super, super perfekte. Nuk e di, unë do t'ja këshilloja të gjithve këtë makinerinë, është shumë, shumë e mirë. Po, vazhdoj me këtë njollën këtu tani, dhe pastaj me gjithë pjesën tjetër të divanit. Voilà, njolla nuk është më. Do me thënë, u zhdu komplet. Nuk e di, do me thënë, tani ja u tregova të gjitha provat, që kjo është një super, super blerje. Dhe këtu nga afër po ju tregoj pak ujin, se sa i bistet që duket. Kështu, nuk e di, kjo është perfekt. Për... Apfel, bravo! Për të gjitha ata që kanë fëmijë në shtëpi, kjo është zgjidhje perfekte, dhe të gjitha ata që kanë kafshë në shtëpi, kjo është zgjidhje shumë shumë e mirë. Po vazhdoj me pjesën tjetër. Kështuba, nuk e di, fantastike fare. Kjo pjesa këtu është pushtëzuar pak, sepse, si që thash, kjo është tërhequr, dhe ka niko kështu, po njollat nuk duken më fare, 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 fare. Nuk e di, perfekte fare, do me thënë e bëri pastrimin në mënyrën më të mirë të mundshme. Unë do laj komplet si përfaqen, sepse kjo është e pjesa me njoll dhe duhet t'i jepja pak më shumë pun, por pjesa tjetër do vazhdoj t'a laj tani, nuk e di, ka niko gjitha. Kështu duket dhe nga afër, sepse nga blici bie edhe pak hija e gris, por nga afër duket shumë shumë mirë. Shumë shumë mirë, nuk ka do me thënë më asë një njohë. Uj ishte drejt për fundimit, kështu që unë vendosa ta dertë këtë që ka bërë, dhe t'ja u tregoj dhe ju se çfarë nxori. Që është një divan që nuk ka as 5 muaj që është bler. Dhe kishte mbledhur ka shumë për pastërti. Kështu është gjendja e tanishme. Unë kam hequr të gjitha njollat që unë të paktën i shikoja me sy të lirë. Dhe kështu duke tani. Është i lagur normalisht, sepse ajo lëshon ujë bashkë me ilaç,
por pasi të thahet, tamam, tamam. Un ajo pjesa këtu duket si me vija sepse disa fije janë përsipër, disa janë poshtë, edhe kështu. Domethënë nëse bën kështu, duket më ndryshe. Un tani duhet të pres derisa të thahet, por para se të presi të thahet do të jap dhe një tjetër kalim nga fillimi deri në fund për të hequr gjitha pavasërtitë e tjera. Siç ju thash, un kisha merakun vetëm të disa njollave që u bën gjatë kohës së transportit, por un do t'i jap dhe një kalim komplet. Un ju thash që ky është der i ri, nuk ka as 5 muaj, por gjithsesi këta bëhen pis, qoftë edhe nga rrobat që ne veshim gjatë ditës. Dhe kështu, un po vazhdoj me pjesën tjetër dhe do ju bëj një video në fund kur ta kem përfunduar që të gjithin. Ka bërë kjo super burim që përveç se më huazon këto bluzat e veta që ja përdor gjitha dhe më ndihmoi sot shumë me video që unë ta realizoja në mënyrën sa më të mirë të mundshme. Siç e thash, procesi po ecën shumë mirë. I vetmi defekt që mund të jetë është fakti që gjatë gjithë natës duhet të thahet. Dhe për këtë arsye ne do lëm të gjitha ngrohtësit natën të hapura dhe do lëm edhe një nga dritaret të hapura në mënyrë që të bëhet dhe ajrimi natyral edhe në këtë mënyrë. Por e mira është që është diku si ato rrobat e nxjera nga lavatriçja, nuk është shumë i lagur apo ku diun të duket ujë. Është thjesht si rrobat kur dalin nga lavatriçja, po në atë gjendje. Dhe tani kamera na ka Ivi. Online. Dhe kur e ka Ivi kamerën, unë duhet të zgjatem pak që ta arrij këtë super purin që më ndihmoi. Shumë faleminderit që më ndihmove. Gjithmonë. Dhe kështu, ne do shkojmë të ta bëjmë procesin deri në fund. Dhe shikoni që nuk i shpenzove kot legët? Po, legët tona, jo të mia. Sepse edhe Klaudia punon, sa për informacion. Sa e që unë blej në një, i vi thot gjatë gjithë kohës, o, ti do vetëm gjëra koti, jo që do gjithë që mungon në shpi duhet, apo? Dhe kjo është të në kladin për të bjera koma dhe më shumë. I po tani, diku do prishin legët. Ok, i vazhdoj me pjesën, mos të merim i kot me lafe dhe më thashe teme. Vazhdoj. Ka kaluar diku tek 30 minuta dhe kjo ka filluar pak a shumë që të thahet në hapsira të vogla. Kjo u tha më shpejt se që unë e kisha menduar, me thënë drejtën, dhe është pas 30 minutash kjo është në këtë gjendje që është po thuaj se 30% e thatë. Kështu që besoj se deri nesër kjo do thahet. Ne do të jemi në punë dhe këto mund të jenë të hapura, ndërkohë kjo do bëjë një tharje shumë të mirë. Okej. Okay. Unë këtu për e mbyllë këtë pjesë dhe do të atëgjiroj pjesën tjetër nesër, pasi vani tjetë tharë dhe mund të duken më mirë mënyra se si është pastruar. Unë kam shumë dëshirë që kur gjej një produkt që mua ma bën punën shumë mirë, kam shumë qeftje u këshilloj dhe personave të tjerë,
Dhe prandaj doja t'ja u tregoja edhe ju këtë, sidoqoftë funksiononte apo jo, unë kisha parë review shumë të mira, dhe për këtë arsye e mora edhe vetë, por vërtet është shumë produkt i mirë dhe siç ju thash, kur gjej diçka të bukur apo të mirë, që vërtet ma kryen funksionin, kam shumë dëshirë ta ndaj edhe me persona të tjerë, se gjithkujt i hyn në punë diçka që funksionon vërtet. Të ja ku erdhëm në ditën tjetër. Divani është, kjo është drita që bie nga dritarja. Divani është bërë super i pastër. Shikoni, i mbani mend ato njolla që ishin këtu, kudo. Tani nuk ka më as edhe një njoll. Nuk ka më as edhe një njoll dhe është super i pastër. Ky tepi këtu, qofse e mbani mend, është akoma shumë i pastër. Dhe ky tepi këtu, qofse e mbani dhe këtë mend, është akoma shumë i pastër. Por, më duhet të them që unë këtë e kam larë dje në dark, dhe dje në dark unë disa kënde nuk i kam parë mirë, normal se ishte pak errësirë, kështu që unë sot kam akoma edhe pak punë, kam akoma edhe pak punë dhe këto disa cepet e tjera që unë nuk i kisha parë nga puna errësirës, dhe do t'i laj dhe ato, por besoj se nuk do të thotë do ta xhiroj atë pjesën. E rëndësishme është që të gjitha njollat që ishin kanë ikur, nuk kanë më. Dhe këndi është kaq i pastër. Kuptuar që nuk isha bërë asnjë mbyllje për videon me divanin, kështu që me larjen e divanit, kështu që unë po mbyll këtë video. Nëse ju ka pëlqyer kjo video, mos harroni të bëni like dhe subscribe, dhe kështu ne do të shihemi në video të tjera.